Aksident tragjik, kamioni del jashtë kontrollit dhe përplaset me një makinë, raportohet për 2 viktima. Një aksident i rënd me pasojë vdekjen e 2 personave ka ndodhur në Rumani, në rrugën midis Draguseni dhe Iasi. Pamjet e publikuara nga vendi i ngjarjes tregojnë momente dramatike kur një kamion del jashtë kontrollit dhe përplaset me një makinë që po vinte përballë. Sipas raportimeve, kamioni po lëvizte në një rrugë të lagur nga shiu kur shoferi 54 vjeçar humbi kontrollin e mjetit. Pjesa e pasme e kamionit filloi të rrëshqiste në korsinë e kundërt, duke bërë të pamundur shmangjen e përplasjes. Në anën tjetër të rrugës po udhëtonte një makinë zezë me 2 persona në bord. Shoferi i saj 42 vjeçar dhe pasagjeri 39 vjeç nuk arritën të mbjetonin goditjes dhe u gjetën të vdekur nga ekipet e emergjencës në mbërritje në vendngjarje. Ndërkohë, shoferi i kamionit shpëtoi pa lëndime të rënda. Sipas policisë rumune, ai rezultoi negativ në testin e alkoolit dhe refuzoi të dërgohej në spital, duke pretenduar se ndihej mirë. Autoritetet po hetojnë shkaqet e aksidentit dhe nuk përjashtohet mundësia e ngritjes akuzës për vrasje nga pakujdesia ndaj shoferit të kamionit. Pamjet nga vendngjarja janë përshkruar si tronditëse dhe dëshmitarët kanë hapur sërish debatin për sigurinë rrugore në vend.